fillimisht i është pranuar informata se non persona kanë qenë të lënduar, po me vonë këti numri është tue edhe një person ku për momentin të trajtim mjekësor në qendrën e emergjencë rajonale në Prizren kanë marrë ndihmë mjekësore 10 persona, të cilët si pasoj e hedhës e një granate nga informatat e para, bëhet e ditër se policia ka identifikuar 3 të dëshuar, po nga momenti e kryerjes së veprës të njëjtit janë larguar në drejtim të Panjor, kurse nisitet policore janë në kërkim të tyre. Prokuroria shtetit dhe nisitet hetimore përfshin stacionin policor dhe hetues të rajonal, në koordinim me prokurorin e shtetit, kanë inicuar rast dhe rasti po hetohet dhe po trajtohet si shkaktimi i rrezikut të përgjithshëm. Jemi në fazën fillestare të hetimeve, hetuesit janë duke i ndërmarrë të gjitha veprimet dhe posa të kompletohen të gjitha të gjetrat në vendin e ngjarjes, po edhe informatat të cilat do të grumbullohen në lidhje me këtë rast, ne do të bëjmë publike.